Do të shkojmë në këtë çast në një lidhje direkte në Lezhë. Kam këto në këtë moment e kolegen Sara Demushi. Po Sara, më thuaj. Të përshëndesi Dorela, vetëm pak minuta më parë, Pierin Dreu është rizgjedhur sërish në krye të bashkisë së Lezhës, duke siguruar kështu mandatin e dytë për krye bashkiak. Ai ka arritur të siguroj 18.189 vota, kundryshe nga kundërshtari i tij politik Bashk Gjoni, nga koalicioni Bashk Fitojmë, i cili arriti të siguroj 16.278 vota. Diferenca mes tyre ka qenë 1.911 vota. Ndërkohë nga ana tjetër, ajo çfarë vlen të theksohet se në të dyja KZ në Lezhë ka pasur një mbarvajtje të mirë sa i përket procesit të numrimit, madje gjatë të këtyre orëve të fundit edhe numruesit kanë qenë gjatë gjithë kohës duke u zëvendësuar me persona të tjerë, me numrues të tjerë për të mos pasur vonesa në kryerjen e procesit të numrimit dhe prandaj ka arritur që edhe ky rezultat të vi sa më parë. Ndërkohë nga ana tjetër, sa i përket bashkisë së Mirditës, ka pikërisht ka qenë Behar ndjes në Kurbin, më bëhet me dije në fakt se është pezulluar për momentin numrimi, shkak është bërë se numruesit janë djerë të lodhur dhe kanë komunikuar me KQZ-n për të rinisur në një moment të dytë, ndërkohë përballja është pikërisht mes Behar, mërkontën dhe, s'ka gjë Sara. Të lutem, vetëm më shpjego pak, aty pas teje ka përfunduar gjithçka, janë larguar të gjithë personat, nuk ka më asnjë flet votimi për t'u numëruar, pra do të thotë që gjithçka mund të konsiderohet e mbyllur. Kjo është në fakt edhe pamja që sigurojmë nga KZ-ja numër 13, ku në fakt edhe këtu është shpallur ditën e sotme edhe vendimi përfundimtar për Pierin Dreun, i shpallur kryetar bashkie në Lezhë, ku në fakt ka pasur entuziazëm nga vëzhguesit, personat simpatizantë të tij lidhur me këtë shpallje të këtë pikërisht të votuesve të cilët e kanë vot besuar në mandatin e dytë në krye të bashkisë së Lezhës. Ndërsa sa i përket bashkisë së Mirditës, është fitues Albert Mëlyshi me 6.355 vota, ka qenë në një përballje me Ndrec Dedajn me 5.150 vota. Ndërsa Kurbini, përballja është mes Behar Haxhis, i cili ka arritur të siguroj 6.572 vota, dhe Majlinda Cara, deri në këto momente ka arritur të siguroj 6.852 vota, e cila kryeson, mbetet për të parë në vijim se kush do të shpallet fitues edhe në këtë bashki, pasi si që theksova dhe më herët, aktualisht është ndërprer edhe procesi i numrimit. Të falenderoj shumë, Sara, edhe jo vetëm ty në fakt, po të gjithë kolegët të cilët prej më shumë se 30 orësh jeni një transmitim maraton, pa ndalur, pa pushim, nga çdo cepi Shqipërisë, është krejtësisht e justifikueshme edhe lodhja her pasere, po pas një raportimi fantastik që është bërë në kohë reale, procesit të votimit, të procesit të numërimit, të çdo deklarate dhe gjithçka e tjetër është për të përgëzuar në fakt her pasere puna e gjithëve ju, ndaj faleminderit jo vetëm Sarës, po të gjithë kolegëve të tjerë.